Civil, si një element i rëndësishëm i promovimit të nënpunësve civil, është dhe rrugëtimit të tyre profesional në shërbimin civil, shënon gjithashtu shifra, do me thënë se, ku 30.6% e këtyre pozicioneve janë plotësuar në përmjet procedurave televizijes paralele apo ngritjes në detyrë pra me nënpunës nga brenda sistemit të shërbimit civil. Në standardizimin dhe unifikimin e praktikave të menaxhimit të shërbimit civil për të krijuar ndërtuar një shërbim civil transparent dhe profesional në nivelin qendror, në nivelin lokal dhe në institucionet dhe agjensitë sapo krijuara, janë përgatitur dhe vënë në dispozicion disa produkte të cilat janë realizuar me ekspertizën europiane në zbatim të projektit IPA, zbatimi reformës së shërbimit civil në administratën publike, 6 manuale për institucionet e administratës shtetërore dhe 2 manuale e 2 udhëzues për pushtetin vendor, të tillë si manuali për vlerësimin e pozicioneve të punës dhe katalogu i pozicioneve të punës, që afrojnë asistencë dhe orientim për inventarizimin dhe klasifikimin e pozicioneve të punës në shërbimin civil, në përputhje me ligjin 152 vitit 2013 për nënpunësin civil të ndryshuar. Manuali vlerësimit të rezultateve në punë, që shërben si udhëzues për zyrtar vlerësues në institucionet e administratës publike dhe synon të siguroj një proces sa më objektiv dhe të drejtë të vlerësimit performancës për nënpunësit civil. Manuali për ligjin e shërbimit civil dhe aktet në ligjore në zbatim të tij, që shërben për të qartësuar kuadrin ligjor për shërbimin civil. O bujar, dëgjoj se do të të pyesin nga majoranca. Manuali për kodin e procedurave administrative, që ka si fokus zbatimin në mënyrë të unifikuar të dispozitave të këtij kodi gjatë ushtrimit të kompetencave dhe funksioneve nga nëmpunësit e institucioneve të administratës publike, me qëllim lehtësimin e ofrimit të shërbimeve të administratës tek publiku në procesin e përgatitjes dhe zbatimit të akteve administrative. Manuali për rishikimin e përshkrimeve të punës është në funksion të nënpunësve civil dhe shërben për të vlerësuar dhe përcaktuar proceset e punës dhe për të mundësuar delegimin e përgjegjësive. Me mbështetjen e projektit, u rishikuan në total 1.328 përshkrime pune në të gjitha ministritë e linjës. Manuali i procedurave dhe përshkrimit e procedurave të rjedhës së punës në Ministrinë e Linjës duke detajuar 20 procese horizontale dhe 40 procese vertikale. Manuali i vlerësimit të pozicioneve të punës dhe përshkrimet e përgjithshme të pozicioneve të punës për njësitë e qeverisë e vetëqeverisës vendore që shërben për të ofruar asistent dhe orientim në punësve civil për detyrat që lidhen me inventarizimin dhe klasifikimin e pozicioneve të punës në shërbimin civil, veçanërisht për sa i përket thjeshtimit të përshkrimeve dhe vlerësimit të pozicioneve të punës. Manuali për vlerësimin e performancës në punë për njësitë e vetëqeverisjes vendore që përfshin rekomandimet për ndryshimin e nevojshëm ligjore, për ndryshimet e nevojshme ligjore për përmirësimin e procesit të vlerësimit të performancës së nënpunësve civil. Udhëzuesi për organizimin e brendshëm dhe strukturën e njësive të vetëqeverisjes vendore dhe udhëzuesi për standardizimin e procedurave të rekrutimit dhe administrimin e burimeve njerëzore në njësitë e vetëqeverisjes vendore që shërbejnë për të siguruar një kuptim më të mirë të organizimit të brendshëm dhe procesit të zbatimit të rregullave dhe procedurave të rekrutimit të bazuara në meritokraci në njësitë e vetëqeverisjes vendore. Përmirësimi i kapaciteteve për zbatimin e legjislacionit të shërbimit civil dhe menaxhimit të burimeve njerëzore përmes shtrirje së mëtejshme të platformës të integruar të komunikimit administrata.al përbën tashmë një platform e cila ka quar në një tjetër dimension unifikimin e procedurave të menaxhimit të burimeve njerëzore në të gjitha institucionet pjesë e shërbimit civil, në të gjitha nivelet qendror dhe lokal. Gjatë vitit 2021, në këtë platformë përmirësua moduli i hartimit të përshkrimeve të punës me qëllim që të vihet në ndihmë në nënpunësve të burimeve njerëzore në lidhje me këtë proces, moduli i vlerësimit të rezultateve në punë të nënpunësve civil me qëllim që të vihet në ndihmë në nënpunësve të burimeve njerëzore dhe të gjithë nënpunësve civil për realizimin e procesit të vlerësimeve të rezultateve në punë, gjë që është një tjetër komponent që e plotëson tablon e strukturuar të administratës dhe të departamentit të administratës publike, si dhe moduli i raportimit mujor për gjithë institucionet e administratës shtetërore në bazë të metodologjisë së re për të mbledhur më mirë
të dhëna në përputhje me indikatorët që monitorohen. Mbi 300 template janë në dispozicion në platformë dhe mbulojnë të gjitha hapat e proceseve në fushën e menaxhimit të burimeve njerëzore. Në rienergjizimin e administratës publike në tërësi e shërbimit civil në veçanti, iniciativa e ndërmarrë nga qeveria shqiptare para 3 vitesh për punësimin e ekselentëve në administratën publike është tashmë një praktikë e konsoliduar. Synimi i kësaj iniciative është dhënia e mundësive të diplomuarve me mesatare 9 deri në 10 për të përfituar një përvojë kualifikuese në institucionet e administratës publike, e cila do të ndihmojë në zhvillimin e aftësive profesionale duke u përballur me administratën në një tjetër nivel e duke kuptuar më mirë vazhdimsinë e rrugëtimit të karrierës së tyre. Gjithashtu kjo nisme ndërmarr për punësimin e studentëve të ekselencës në institucionet e administratës publike për një periudhë një vjeçare, vjen për t'i dhënë vendin e dur të rinjve në proceset vendimarrëse të vendit në një moment kaq të rëndësishëm për Shqipërinë. Nga fillimi i kësaj iniciative janë punësuar gjithsej 694 student ekselent, 459 në thirrjen e parë, 143 në të dytën dhe 92 në të tretën pranë administratës shtetërore. Aplikuan në total në të trija thirrjet publike 2646 të diplomuar, nga të cilët u kualifikuan 2089, pra që plotësonin kriteret në bazë të VKM-s, u ofruan në total 1130 pozicione pune, prej të cilave 877 pozicione pjesë të shërbimit civil dhe 253 pozicione me kod pune. Në përfundim të kontratës një vjeçare, pas pjesëmarrjes në procedurat e konkurimit në shërbimin civil, 434 student ekselent fituan statusin e nënpunësit civil, gjë që tregon drejt për së drejti se instrumenti i afrimit të ekselentëve funksionon. Në përfundim të periudhës një vjeçare të provës në shërbim civil, deri më sot janë konfirmuar gjithsej 327 ekselent. Në shtrirjen e sistemit informatik të menaxhimit të burimeve njerëzore në institucionet e administratës publike dhe gjatë vitit 2021, puna vijoi online konkretisht në sistem. Në fund të vitit 2021 kishte rreth 821 struktura, institucionesh dhe informacion për dosjet e 61265 të punësuarve. U trajnuan online 194 punonjës, nga të cilët 116 nënpunës të sektorit menaxhimit të burimeve njerëzore dhe 78 nënpunës të sektorëve financiar. Sa i përket procesit e gjenerimit të pagave në sistemit që ju referuam më lartë, nga muaj maj vitit 2020 deri në muajin gusht 2021, është testuar në ambientet live të HRMIS, që është sistemi, pra që i referohemi teknikisht, në të veprimi elektronik me sistemin informatik financiar qeveritar, pra të thesarit, për dërgim elektronikisht të borderos, urdhër shpenzimeve dhe transferteve bankare për pagat e punonjësve për 121 institucione që janë njësi shpenzuese. Sigurimin e një trupe nënpunësish civil me performancë të lartë në të gjitha nivelet e administratës ndërmjet aktiviteteve të ndryshme për t'i trajnuar profesionalisht. Kështu gjatë vitit 2021, përveç trajnimeve të zhvilluara normalisht nga ASPA, ku janë zhvilluar 971 ditë trajnimi dhe janë trajnuar 6728 nënpunës. Një numër i konsiderueshëm nënpunësish janë trajnuar nëpërmjet projektit IPA, e konkretisht janë trajnuar 516 nënpunës mbi manualet e finalizuara nga ekspertët e projektit. Janë zhvilluar 20 ditë takime rajonale me njësitëve të qeverisjes vendore, ku janë trajnuar 372 nënpunës civil të njësive të burimeve njerëzore, legjislacionit dhe të financave, mbi legjislacionin e shërbimit civil, manualet udhëzuesit të hartuar për njësitëve të qeverisjes vendore dhe platformën e bashkëpunimit administrata.al. Janë zhvilluar trajnime për 175 nënpunës civil nga Ministritë e Linjës, institucionet publike dhe njësiteve të qeverisjes vendore për përdorimin e templateve të menaxhimit të burimeve njerëzore. Janë trajnuar 60 nënpunës civil nga njësitë e burimeve njerëzore, financës dhe teknologjisë së informacionit të Ministrive të Linjës dhe institucionet tjera qendrore në lidhje me modelin e kostimit të procedurave administrative.
Për sa i përket ekzekutimit të vendimeve gjyqësore të formës së prerë, si një komponent i veçantë dhe shumë i rëndësishëm për mbushjen e misionit të shtetit së drejtës, ky proces ka vazhduar të mbetet në fokusin e veprimtarisë së qeverisë shqiptare dhe gjatë vitit 21, duke asistuar institucionet e administratës shtetërore në zbatimin me rigorozitet të rregullave dhe modaliteteve për ekzekutimin e vendimeve gjyqësore të formës së prerë nga institucionet, si dhe unifikimin e këtyre procedurave administrative. Si rezultat, gjatë vitit 2021 janë zbatuar gjithsej 86 vendime gjyqësore të formës së prerë, duke çuar shifrën e zbatimit të gjithë vendimeve gjyqësore të mbartura që nga fundi i vitit 2013 në vijim në 79.3% krahasuar me 71.6% në 2020. Pra është një proces gjithmonë edhe në akselerim për të përfunduar të gjitha të pagesa apo detyrime që i rrjedhin buxhetit dhe shtetit në raport me vendimet të formës së prerë që marrin punonjës apo ish punonjës të administratës civile. Pra në fakt, vendimet gjyqësore të formës së prerë për të zbatuar që nga vitit 2014 kanë qenë 455 vendime. Ishte edhe një pyetje në Këshillin Kombëtar të Integrimit dhe i premtova që do ta përmendja edhe në raportim, po edhe do ta ndaja si informacion edhe zyrtarisht në emailet e tyre. Për periudhën 2014-2021 janë zbatuar 361 vendime dhe mbeten ende në proces për të zbatuar 94 vendime. Për sa i përket rritjes së pagave, gjatë vitit 2021, historia e rritjes së pagave të administratës me kategori të ndryshme është historia konsoliduar e majorancës. Për punojësit e institucioneve të shërbimit mjekësor të sistemit të Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale të sistemit të ministrive të Ministrisë së Mbrojtjes, për informacion dje kemi kaluar një vendim për rritjen e pagave të Ministrisë së Mbrojtjes me nivel gati 30% rritje, që është rekord në historinë e kësaj ministrie në 30 vitet e fundit. Për sa i përket asaj që thash më lart për Ministrinë e Shëndetësisë, Mbrojtjes Sociale dhe Ministrinë e Mbrojtjes, u realizuan rritje të vazhdueshme e të konsiderueshme të shtesës për pozicion në masën 40%, ku përfituan 20.000 punonjës të këtij sistemi, si dhe u miratuan disa rregullime të tjera plotësuese për pagat e këtyre punonjësve. Gjithashtu në këtë kuadër, për herë të parë, pagat e personelit mjekësor dhe teknik të shkencave mjekësore në sistemin e drejtorisë përgjithshme të burgjeve, gjithsej 245 punonjës, si dhe të mjekëve civil që janë pjesë organikës e strukturës të forcave të armatosura, rreth 100 punonjës, u përcaktuan të jenë të njëjta me punonjësit analog në spitale. Për punonjësit e sistemit arsimor para universitar, u realizua rritje e pagës për pozicion në masën 15%, e fundit fare kjo, nga e cila përfituan 35.878 punonjës mësimor të sistemit të arsimit para universitar, nga të cilët 30.119 punonjës të institucioneve të arsimit para universitar në varësi të Ministrisë së Arsimit, Rinisë dhe Sporteve, 1.349 punonjës të institucioneve të arsimit profesional në varësi të Ministrisë së Financave dhe Ekonomisë, 4.410 punonjës të institucioneve të arsimit parashkollor, të qendrave kulturore të fëmijëve dhe të konvikteve shkollore në varësi të njësive të vetëqeverisjes vendore. Për ta mbyllur këtë përmbledhje të raportit vjetor të punës në shërbim të administratës publike, dua t'ju garantoj që qeveria shqiptare do të vijojë angazhimin maksimal në drejtim të reformimit të administratës publike për një administratë publike në përputhje me standardet europiane për të ofruar shërbime me cilësi të lartë për qytetarët dhe bizneset në mënyrë transparente, efikase dhe të efektshme me anë të punonjësve civil të paanshëm, të pavarur dhe profesionist si pjesë e strukturës efikase. Faleminderit. Ka kërkuar fjalën ministrja Gjaçka në kohën e grupit parlamentar 10 minuta kohë.